E, thuj, thuj, 10 mish e ke me ma fut mu në xhep në motor, sa ti ish ke dere. Rëp të mo tape mbyllsh me shok, se më kanë thënë çunat ku i ke të shok të vjetër. Rëp. Sa rren edhe ti. Në në motor, shtesh me mira telefonit 10.000 të vinë për sekonda. Ha? Më kanë thonë sa në blind. Në në motor djalë ma zemër mirë e ti. Djalë ma burr, nuk ka Lex Vistër. Ja po blok. Ja, që ashtu e ka bo zoti i marë, zi. Në në motor, a di si kim pa hari sanduish bashkë, rëp në motorën, sot ec me Ferrari, si i ka hecër e Lexër. A ti them, rëp. E, o et, si t'ka hec më borë, rëp të më qarë mafiozi i edhe ti prej kuksi më. Rëp. E, o, me kamerin e me kretë çunat e kuksit në në motor, një 10 veta çunat ju bëjmë i tavalin të madhe. I tavalin të madhe të zijat. Bëjmë i festër burt mbledhna krejt bari leshin. Qështu mi, tu ma i nat njëni me tjetrin atë zija. Rëp. Faleminderit, News. Unë shes edhe unë e leko et në në motor, se ngela vetëm unë i varfër nga shoshnia zija. Mori mogëm A di si më tha, telefon. O rëd. O, mori mogëm telefon e më tha do me ta hap Dubajin, tha për 24 orë që të kthehesh mrapsht. I thash rëp jo. Moga, a, i madhi, a? Vallaj. Ai gifteri i madh që ke pas, Aleksa. Për thotën, mori më telefon parë, s'pare se më hyn live, a do me ta hap Dubajin, tha direkt, futesh mrejnë. I thash për zotën jo. Ti vetë zija. Po zija. Prej di sekundër ti. A është ai jetja një, a di dil një koment të thy pak, veç thy po, edhe jena në rregull. Nuk duhet valla se të bëjnë pa drejta o çuna, të bëjnë Dubai të bë pa drejta. Me të fut në burg. O vlla, pse i ke shokë e zhbit, se di kur e ka shit këtë ligj. Kur ka dal ky ligj, o plak. Po me Jo, po edhe duke njët me të arrestuar, të lëtë. A? Që se kishin marrë jelin mrami, kishin thënë, ka thënë Mojsi. Me nënë, motrës kam pa konër ditë zia. Nuk kam pa njerëz ma intriga. Unë çdo ditë do ik një 7 ditë prej TikTokut, vetëm do dal ke loja, se ishin intrigat më dhoja arti. Rëp, Shumë intriga të me mëdha. nënë, motrës. Ha? Shumë intrigat më dhoja aktore fikur, rëp. Më rrejnë robi mes ditës pa lekërti. Po nënë e motër nuk e tradhtoj El Parubi me më dhënë 2 milion dollar. Me shif deri nënën. Zio, As nuk më tradhtoj çuna po është account i ri. Rëp të Ore, shtëpisë 2 shumë, milion shumë, shumë dollar me më faleminderit. dhënë nuk e tradhtoj e çuna, as nuk më tradhtoj. ma tradhtu? Ju që keni bë. ha? Po o zia, a di që janë këtu, këtu janë intriga zi. Ata Unë po, zia po, kam ma shef një tradhtu, pot kur nënë e motër. Merdi Po, ke pse mu burgo zia, tradhtu? se i bona telefonatën. Rëp të shtëpisë. Ore, pse Janë mu njerëz pa tradhtu? besë, S'e kuptoj o vlla, s'e kuptoj. Komentuesit më, komentuesit Alex. Komentuesit. O ego me si bash ne. Komentuesit e dhjo. Komentuesit ta trishtojnë djekmin. Do me thënë loja e sigurt, unë merrem vetëm me lojën Alex, ha? Alex, rëp du më marrë për veti shit javë, as vi ke gofund, as vi kërkun. Rëp të shtëpisë veç për veti. Kam gel pa cigare o shuk. Sa të pres kamionin, Jo, po, kët tragetin se du me hyp në ta. Rëp, Po atje bëjmë që nga hypje. veni mirë Turqia, zia, që nga veni mirë, zia. Do ikim anej edhe do i bim direkt për Kastoria. Do dalim Kastoria, nga Kastoriaja do dalim në Korfuz. Në Korfuz do bëjmë ndrim për me hyp për Angli. Mrapa do nis na për Kanada. Në rëp që, rëp për Kanada aty kujdes aty sa pak probleme. A e kupton? Rëp. Se s'kam internet me ik për ishtumin. Po, No çuna do ta bëjmë i parti tërmet o çuna një 60 vjet New Jersey, New York, Connecticut, rëp, edhe Florida. Ta bëjmë i parti. E sa femna keni me pas aty? 30 o xia kret ka 1000 dollar dëgjojnë veç ke loja me telefon. 30 për një njeri. He, sigur të isha kanën e unë hero. Me pas viz në hënë e motë kishare kishna ba, jo parti aty Alex, po ishna tërbu, tërbu. Rëp. Po çuna, sa vet kja ne Alex? 3100. 3100 vet, 700 vet tu, po çuna me 31 muaj kena parti. Do bëjmë party më të madh që ka ndodhur ndonjëherë. Party me muzikë, me buk, me ushqim, me DJ, me këngëtar. Kush ka në lek në TikTok na gjun për respekt, po s'keni, ju karikojmë vetë. Edhe kaq, kush është flak do bëjmë, o gold ngre gishtin sa dush, kemi u tërbu vish të bo lek, do bëjmë në storia ke lokali i eri. Elit. Me femna, me kretë, do jetë me femna, me këngëtare, me familjar, do vinë njerëz do bish vetëm të lartë, ka 30 vjet shkollë sipër. Vetëm unë e jeti si na pak ma. O e cena, nane motës të kam përmen kur rysës vjen pa 10.000 dolar në xhep me mi falmu, 10.000. Rëp. Se kam me të fal mikrofon, ku i kam shokët e mi me kangën, nane motë, pa i 10 mishe, me kamerin. A është, ka është edhe kamerë, janë ata çunat pri Kolshi o xia, me nane motë, djem ma të mirë o xia, kam pa një mi shtëpi me të, o Alekse. Të më fillim, a di qarë djem që janë, rëpt e motë. Aty na jena o xia, okej o xia, kret Garfield jo çunat e bona 100 veta flakrë, partin më të madhin Çuna goca, shif në mrapa më live, nështë ta hapi ata akauntin e vogël, Alex, vist poshtë visha, 783, mos gabofsha. Më si, shif nëse thash ta ruj që ta kam. Da zemën, çuna goca, rujt zoti krejte. E keni në story, mi bëni follow, e keni në story, kur ta mshel live-in e keni në story. Mi bëni follow që ati akauntit. Se thash ta ruj një akaunt madh për të loja, për të loja, për të loja, për Dhe çuna, tash, po ju tregoj drejt. Ju kena nimun për GoFundMe, ju kena dhënë shpirtin shit muj. Shit muj, do rrije Mojsia vetëm me punu për veti, rëpti e shtëpisë. Vetëm për veti atë zia. Do me nxjerr edhe unë e leka vllaj. Janë të ecë shoqënia me Ferrara, me Zana, jo se nuk është i mençur i Zoti Mojsia, po është e keqja e vetit. Edhe shtash do punoje vetëm me nxjerr në lek për veti, rëpti e shtëpisë. Tani do folim edhe me Jelin, me na dhënë lokalin aty, ai është vetë prenari, po me na leju me e ba partin në xia, edhe 100 vetë do bana në rëp, 100 vetë. Hm? 100 vetë ke lokali e xia, parti me muzikë, këngëtare, me buk, ushqim, uka, sigurim të lartë, policia për jashta, 13, FBI, CIA, grupet gaja, grupet gaja, grupet gaja, grupet gaja, për burrin, më i dina, bukuroshe, ta hëngsha buzët. Sepse e do Mojzinti, eh? Në burg Aleksi. Ja hëngsh karucin Aleksit, El Parubit, mu, e tanve me rrallë. Se ke shefti me na hëngër karucin, vish për famrë. Hm? Ke mu baj i famshëm, thot, o, se i kam i baj famshëm, se ke me mvra ti. Ja si i shrep, del me karuc në dorë, ma si deri nanën me karuc në dorë, del se po më gjati, rëp të e shpis. Se Mojsia rri me armë, i armatos o kar, se e ka lejen nga FBI-a, mbrez, edhe ti kujton që ma kanë heq armën, se të provokoj ty që të më afrohesh afër me ta shi motrën, armën e ka mbrez Mojsia, pasha Allahun, every day, edhe në një stek fle me armë. Po, që aty ku shkoj, unë e di se ku shkoj, se me qanë vike ju. E kam pa dhe da meme motër shira, thjesht nuk du mi i përzi quna, se ka hatër metjo, quna nuk du mu përzi, a kupton, kam pa dhe da meme, keni dal duke thanë, jo preve mbjes El Parubin, jo gjo, unë se kam pre mbjes El Parubin, as më ka pre kur muaj, e dia që se pres, s'kam nevoj me bo replika, m'ju bind ju karucave. Edhe një kurv që nuk e përmen mo, se nuk du mi dhënë famë, që i ka thanë, gjo El Parubi, ke kujdes se Mojsia ka bo lidhje me prokurorat, edhe ti e ke vu ma une, ti e prenari, se e kanë zënë Mojsin me drog, më ka thanë Mojsia, në në ja kishte thanë, më ka thanë Mojsia, edhe që po nuk e në ngjove ti Mojsin, ai të demton ty. Hajde, qifsha familjen, hajde. Po, nuk do merë ma me ty, sepse unë e di që doni me mshit keq, e zia me zërt, unë s'do mu bëj keq, ju doni me mshit keq, e të bëni viktimen me ngre views-et, unë nuk jam si ju, shoku. Nuk jam si ju. Pastaj, apo në unë me El Parubin as, po në e di FBI-ja, nuk e di ju. E po punova më lumë kari. Po, që ato si kam thënë unë, se do e shjesish me za, ose me këshu me shkrim. Kas, prandaj nuk ju përgjigjem ju, unë hiq atë zia, prandaj po i kam thënë një natë Petrit Logut, është e vërtet, e di edhe Eli,. Madje kam qenë edhe në lokalerit ku më ka marrë, më ka thënë Petriti, a është e vërtet, unë të uptalli, thash po. Edhe kas. Rë, po, po nanë e motër, po më le vjaja me armë brez ati, uzër, me armë brez e kam pasha familjen me tetë, në tatë mush, me një nga një. E nuk e heq, nuk e heq. Veç kur të më deportojnë. Mu deportu nuk deportohem kurr, sepse e kam për gjakmarrje këtu dokumentat edhe nuk largohet Moisia, që ke andër ti t'i marrësh, i kam marrë dokumentat, e din këta shokët e Aleksit qysh në 2012-ën. Edhe Po s'po hy ma gjatë tani, se ju vjen inat, nuk do merrem as me ju, as me të zanë me çuna, shit javë, do merrem vetëm me partin tim, kush është në Amerikë, që ka respekt për Moisin, për çunat New York, për Elin, për tanë, vjen ke parti. Do bëjmë taman, me kartë banke, me food, si që bëjnë krejt lokalet në Amerikë, edhe do jenë ftum special njerëzit, edhe tavalina të normal, cili Petrit, Petrit Logu, se kena dhe i Petrit i shok që në New York, se pika i natë s'di çka flet, pa e djali mirë, pavarësisht e ke kupton. Ha? Do merresh peng atë mbramje, do merresh peng, ta shifsha gjyshën, babën, nanën, familjen, edhe këtë kesh mren, po nuk më dole para. E je burr, rëp, mu nuk ka pidh nane që merr peng, o kër. Se ti kujton që jam fytyra jote, ti kujton që jam fytyra jote, po kam, jam vetja sa për 900 burra, kam 10 vëllezërit e mi, kam edhe do shokë se 100 vdek në arkivol, edhe është edhe FBI-ja, që 9 milion policë në kam, ti ma majnë e kare, ti është mund ma shkarin. Rëp. Edhe kas, kas, hyni intrigazhi, mashtrusa, edhe e kemi lënë vetëm, vetëm Unë e Elisin ato bë lekë shoku. Edhe Aleksi shtash se ka kalu ca halle. Rëp, hyni të lyp ta ditën mirë e kesh. Unë kur kam fol për Aleksin, unë se kam hap lojën dy ditë. Unë se kam hap, i vetmi unë s'kam hap lojën, sepse s'ma ba morali e shoku, shoku më burg, që unë unë e respektoj si shok Aleksin ërti. Kash, mirë e kesh, na kanë pa bo do intriga, e kam pas fajin unë, që i kam ranë qafë, rëp, dhe tregoj drejt, më ka falë si burrat, mirë pafshim e kam shok. Pavarësisht se më kanë pa ngatru shokët e atij. Nënë e motër Herodian Balliu, më kanë pa ngatru shokët e atij, që ata që kanë harë buk, pasha familje. Po unë nuk jam budallo zio, kur shoh që ti bë lek në emër tem unë tërhiqem. Lek vetëm unë e El Parubi s'kena bën ashtu, edhe Aleks Zisha, ju jeni të lyp tan natën, tan ditën. Me bën 200 lojna ju, jeni të e fitu në lek, në darkë, a kupton? E kaq, nuk du mu marrë me ju shoku, shani sa dëni, ofendoni sa dëni, ngatroni sa dëni, edhe nëse nuk kam me pas siguri garde, ma shumë se presidenti amerikan, ditën me 31 maj moj si do, do shofish vetëm me dylbi. Ferrari, Lamborghini, çuna kardera, ka çuna të mirë sa dush, kena shok, kena mish, na du, na vllaj, sina intrigazhi, nuk jena të pabes, nuk folim ndryshin në live, ndryshin privat, Nuk folën për Aleksin ndryshin live, ndryshin për Elin, ndryshin për tjetër. Po unë mju besu, ti për go fonde, vetëm Elin e Aleksin besoj shtu se tjerët mendoj që vjedhin. Mendoj që vjedhin. Ky është mendimi im. Tani thu pse s'fute Rodianin ose Albanin ose tjetrin, po këta s'për nuk përzihen. Ose edhe Semin pa e vem tani. Po ata nuk besoj që përzihen me këto. Po do go fonde tjerë kanë dalë në televizor e shoku. E kanë vjedh. Ka vjedh, unë mendoj që ka vjedh profesoresha. Profesori. Edhe shtë Aleksi i nxori Aleksi, mi ka shit mu i top. Mos kanë qenë shtë lekë të Aleksit, ti pas kanë qenë 100 dollarë kërë. Ti tha kam 400 mijë. 400 mijë. Po me pas tjetri 400 mijë dollarë nuk ja fut shpulla, ta natën që shto vetës, me dënime a figurë. Edhe, po dhe mani ka, në sa dëni jo, s'ma ka, unë jam pengamer. Unë ma në zanin më shofin 800 veta, ty në shef gruja jote. Unë s'do me pa as i qun tu gatru, e di që kanë hadër metje, po janë quna me sedër, din me komuniku fjalë burrash. Ai që di me komuniku fjalë burrash, unë e quj më të fortë sa vrasës. Po sha familjen, ai që të vret ka frikër. Ka frikër e kërë, a do të cup. Ai që të vret në plum ka frikë. Se e di që do e vrasësh do i fikish dritat. Edhe krejt gangsterat e mëdhoj që janë vra, janë vra ata që kanë pas frikë, nuk i kanë vra vllanë që s'ban asnjë gjë, kër. Kanë vra ata që shet pushk, e mu mund vrasin, se e din se ta pi gjakun në arkivol. Edhe mund vrasin plasik kari. E që të më vrasin mu, e marrë kari. Ka kush me ma marrë gjakun, po ty se s'ta merr kush gjakun, s'ka, ti edhe mu vrat hum gjaku. Unë e kam sigurt në arkivat shtetit. For life. Iku ky muhabet. Frikë kam më çuna me ju me komuniku me nga Shqipnia, them drejt o ti Rodian, kam frikë me këta, edhe se këta të gjithë zojnë, orti mund t'jesh edhe ide, mund të hysh në i fjalë, orti, ku i dihet. Edhe i kam prekrit komunikimit, Whatsappin e kanë vetëm do shok të mi. Rëp. Me Alban Nikollin e kam ndërpre edhe mram. I thash, pse e bane qatë intrigë o shoku? Tha ti më tha. Unë s'i thash unë, unë i thash përpara Albanit, fute kur t'jetë me mu, jo me Elin. A e kupton, do të me ma lënë mu. Se këta shoku, donë me ngatru tjetrit. Unë El Parubit s'i bi n'qafë, aj se s'më bjen n'qafë mu. As Alex Vish s'i bi n'qafë, se donë do tiktokista nga Shqipnia, edhe Asemit s'do m'i ra n'qafë, se e ka lënë mram, ka fol mes 4 burr, 4000 vetave, mendoj që është burrë e mban fjalën, edhe do m'i lënë dramat e të shameve figur, unë do me dal me bane gallat, me u kthy fesë teme, mu lot, e mo më shak karin ju intrigagjit. Ju intrigagjit largojeni nga TikToku, se nuk ju njeh kush ju, ju kujtoni që keni 2000 veta në live të të shame nanë, nuk është e vërtet. Ku i famshëm je kur ke 200 veta deri në 500 me fotografi, ndodhi hallë siç ndodhi çunave, tak shkun e mbledhen paret. I ndodhi me një muat mirëditorin, tak u ban 110.000 dollar. Mrena ditës. E kështu është fama arti. I ke pi ilaçet thot ky. Ti bebea, vetëm ty do t'japi përgjigje. U shova mëgjesa figur, isha në përgjum. Nuk e dia vllaj sa isha e vërtet. U shova, isha shumë i lumtur. Hap krajin, shikoj motrën tënde. Kishte shtri bythët edhe pidhin, niti ngre kamet, i fus llapën pidh. Edhe tha, o Mojsi, sa i madhërishmi qenge. I thash unë, o motra, po unë nuk di me ba llap, mirë fillot e arë me dhamë kështu. Si hamburger, nga që ha veç hamburger figur. Edhe më tha, o bibi, tha, lepijet pidhi, tha, nuk hatë me dhamë. Nere nga me loket nga Vlora, kështu i hapë. Po ti qa karin kera, kam pi ilaçe tonë, po qa karin ke? Po ti je repshirë, po dhe sikur t'isha me ilaçe unë, qifsha motrën, po qa kema qifsha ma, qa kema, qa kema, të kanë shim bythë zvogli, qa karin ke? Qa më të të bo, të kam ngacmu grun, të kam harë buken, të kam harë, kujton që më ha kari do meme të Shqipnisë, se më bani mu meme? Më ha kari më bani reklam falë.